Kuvendi i Kosovës do të votoj sot mocionin e mosbesimit ndaj qeverisë Thaçi. Mocioni u paraqit javën e kaluar nga partia opozitare AKR, e drejtuar nga Bexhet Pacolli, e cila siguroi firmat e 40 deputetëve. Seanca e kuvendit për mocionin do të startoj në mesditë. Nëse mocioni siguron 61 vota, atëherë qeveria rrëzohet. Miratimi i mocionit çon në shpërndarjen e parlamentit dhe organizimin e zgjedhjeve të jashtëzakonshme. Pas dorëheqjes së Fatmir Sejdiut nga posti presidentit, ushtruesi detyrës së kreut të shtetit pas këshillimeve me partitë politike, vendosi mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme më 13 shkurt, por votimi i sotëm mund ta çojë Kosovën drejt zgjedhjeve që duhet të mbahen përpara fundit të këtij viti. Alianca Kosova e Re, nismëtare e mocionit dhe Lidhja Demokratike e Dardanis, kanë deklaruar se e mbështesin këtë mocion. Shefi i grupit parlamentar të PDK-s Rambuja tha se kriza institucionale në të cilën ndodhet vendi e bën votimin kundër qeverisë rrugën e vetme për të dalë nga kriza. Nëse mocioni mosbesimit ndaj qeverisë nuk do t'i siguroj votat e mjaftueshme gjatë votimit në parlament, pro këtij mocioni do të votojnë edhe deputetët e PDK-s, ndërsa LDK dhe grupet e tjera parlamentare nuk janë shprehur qartë për qëndrimin që do të mbajnë gjatë seancës së sotme.